Përshëndetje miq, jemi në Good Morning Fitness, jemi përsëri bashkë, ndodhemi në ambientet e të estetikës dhe në seancën e sotme do fokusohemi vetëm për ushtrime, vetëm për pjesën e poshtme të trupit, pra vetëm për vitet. Atëherë, kalojmë me nxemjen, të cilat janë ushtrime shumë vogla. Japim këmbët. Ulemi me ngadal. Vitet shkojnë mbrapa dhe ulemi 1 2 me ngadal, pra 3 e bëjmë vetëm për nxemje. 4, janë gjysmë lëvizje, 3, 2, 1, kalemi të majtën para, të djathën mbrapa, 1, shumë pak ulemi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kalemi këmën tjetër, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit 10. Bashkojmë këmbën, ushtrimi i tretë i nxemjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit 10. Në basi kemi mbaruar pjesën e nxemjes, kalojmë në ushtrime. Hapim këmbët, ushtrimi i parë që do bëj është squat, pra do të demonstrojmë bashkë, vitet shkojnë mbrapa, gjuri nuk i lejon që të kaloj majën e këmbës dhe ulja shkon deri aty ku na i lejon gjuri jon. Duart, poshtë, në momentin që ne nisim ushtrimit, kemi dhe nxjerrjen e frymarrjes, me nga dalë. 1, pra marim, nxjerrim lart, 2, 3, shpina është e drejtë, 4, 5, dimoj me duart, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10. Të treja theksoj që të gjitha ushtrimet që do bëj për juve sot, duhet më bërë në 3 sete me nga 10 repeticione. Kalojmë me ushtrimin e dytë, i cili është lunges, vendoset këmbë e majtë para, këmbë e djathtë mbrapa. Ulemi me ngadalë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit 10. Pra theksoj që ushtrimet që po bëjmë janë vetëm për vitet, do fokusohemi vetëm tek vitet. Gati, vazhdo me këmën tjetër. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kujdes me frymarrjen, 8, gjithmonë në kundërshtim me tokën, është frymarrja, 9, e fundit, 10. Ulemi, me nga dalë, biduar, vazhdo me këmën e djathtë, lartë, 1, 2, mundohemi që mos të lëvizim pjesën e baçinit, pra mos të japim trupin hartë, mos të ulemi mbi brylla, 2, lëviz vetëm këmba e shtrirë, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vazhdo me këmën tjetër, 1, të njëjtën gjë, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10. E ndryshojmë ushtrimin duke kaluar me këmbën e mbledhur lart, pra 1, shtym lart, dhe maja është e drejtuar nga vetja, përsëri baçini nuk lëviz. 4, 5, 6, mundohemi që të lëvizim vetëm këmbën, 7, 8, 9, 10. Këmën tjetër, 1, të njëjtën gjë, mundohemi të mos ta ndryshojmë pozicionin të këmba tjetër, 8, 8, 9, 10. Ulemi mbi dorën e majtë, hapi këmën e djathtë anash, ushtrimi tretë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, e ndryshojmë pozicionin duke ullur mbi dorën e djathtë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, e 10. Vazhdojmë edhe me setin e 3, pra seti që ne punuam në këmbë ishte seti i parë, seti i dytë ishte që sta përmbaruam tani, vazhdojmë edhe me setin e 3, duke ngritur bacinin, pra bacinin e shkëpusim nga toka, pjesën e belit, këmbët janë të mbështetura në tokë dhe supët gjithashtu janë të mbështetura në tokë. 1, qojmë nga dalë lartë, 2, mundohemi që t'i forcojmë vithet kur qojmë lartë, 5, 6, 7, 8, 9, 10, qojmë majat lartë dhe mbështetemi mbi thembra, 1, të gjitha ushtrimet i bëjmë pandaluar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ndryshojmë përsëri duke majat dhe çojmë thembrat lart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10. Qetësohemi, i afrojmë të dyja këmbët pranë gjoksit, regulojmë frymarrjen, qëmë këmbët lartë, në qëfë se nuk kemi mundësi të kapim majat, kapim mbrapa ke pulpat, i afrojmë nga dalë, regulojmë frymarrjen dhe kështu kemi mbaruar 3 sete me nga 3 ushtrime se cilat, të cilat ne do i përsërisim me nga 10 repeticione dhe kështu kemi përfunduar një seancë tërbitore duke punuar vetëm për pjesën e poshtme të këmbëve. Pra, fokusohen vetëm tek vithet. Nga unata, miropafshim.